Edhe babalartë lene se i lishojnë bijat edhe djemt e vetë, edhe japin pare plus. Bile po rezervojnë restorane elite, hotele elite, që e vlatë të tyve me shku ma luksus dhe ma komat. Qka mendojnë jo vlezër? Qka mendojnë jo vlezër? Për me pas në sot arsimin, për me pas në sot drejta, kemi edhe shahida dhe të vdekt, kemi edhe jetima në mesin ton, kemi edhe nona që kanë met pa e vlat, kemi dvoros shahida nër tokë, kemi edhe jetima, me qëfar ftyrin atim dhe ju dalë një para? A përket ato jetima metën pa babalar? A përket ato nona metën pa e vlat? Që na me drejtat e tona, me në përkomp në derin ton, edhe kështu me bu? A në ko i e kjo vlezër o gjemat? Qfar është ko, ku jeni o vlezër? O babalar, ku jeni? O i nona, si e qëtë qikën ton dhe pishpia ashtu? Me qfar guzime ti guzon birë ton dhe me lon ashtu me dalë? Si guzon në gjallë tu i me lon ti me ndete me flejtë? As burë se ka, as një qasë se ka. A kështu na feja na mëson? A kështu e kërkon edukimi dhe arsimi? A kjo është shkollim? Vallaj nuk është shkollim. Vallaj kjo matur nuk na duhet. Kjo diplom s'na duhet o vlezër. Diploma na duhet për më bo ma të mirë. Ma për para me rizë. Edhe na kretë kësa i thimi anin e të ndodhe kjo. A për këtë i vërosëm me vloznit e tonë. I lanë pa e vlat, ato e vlat i lanë tima. Ato nona i lanë pa e vlat. Kështu na me bo sot. Vallaj haram në koft. Vallaj haram në koft kina me dhonë gjevap. Si kana me dalë për para atim dhe jetimave, atim dhe shahidave. A kanë me nga thonë neva ta e dini ju fort mirë se a përket na e dham shpirtin tonë që mi u bëjë gjëna Allahit mi bo. Vallaj se kanë dhonë për a shpirtin e vetë. Kine frikën e Zotit, thënë kësoj ndalë dhe stop. Gjdo kush nga pozita e vetë. Ti e babë nuk je drejtor shkolle, ama ndale bijën tonë dhe. E aja le drejtori i shkollës që e kajme në Hasan edhe Isan, se a kina që na e vlatë të tonë me na e prish, me na e që ka mos, na përqishit deti, na përqishit lakuritësie. Qka me ndonjë e vlezër, krejt jo kini konë tri, ala ka tri në mesin të, kur vend të mod njëri me një trej, qka me ndonë? A me ndonë me falë namaznat, a me ndonë me bodi qka tjetër? Vallaj e tjetra i vjen men, se shejtani e mëson ashtu. Shejtani i thot boja ashtu, e ti e len bijën tonë dhe, e len bijën tonë dhe në zarmë me shku, ke investu, e ke eduku, me vite ke argju, edhe parën tonë dhe në fund të banë haram. Ja lën të kujtë në derin e bijës tonë dhe me në përkomp, në derin e gjallit tonë dhe me në përkomp, me parën tonë dhe, me iznin tonë. O vlezër, na nuk kemi kundra ekskurzioneve, nuk kemi kundra shëtitjeve, në dalën e të shëtisin, ama si ka hirim një muslimonit e një muslimonës, me rënyrë nek nga medrese e Isabeu të shkup, edhe djemët edhe vajzat shkojnë në ekskurzione, ata shkojnë veç, ka shkojnë veç, me 100 euro për te i dhe dit një dunjo e hecin, o vlezër, edhe ata janë maturant, edhe ata i bëjnë qefet e veta, bëjnë ekskurzione, bëjnë pushime, bëjnë vizita, ama si ka hi, o vlezër, kërkojni drejtat e juve, rujni namuzin e juve, edhe na këtë po i themi, nga se kemi qeft kemi të pasardhës të mirë, të moralshme të ndershëm, e jo që nderin e vetë e prishin a për rrugë, e prishin kaj mas, e prishin vendet flishta e të këqia.